Kolonja, së bashku me fshatra turistike dhe këtë vit, është e kërkuar nga turist vendase të huaj, të cilët tërhiqen nga bukuritë natyrore që ofron kjo tredh, por edhe mikpritja e kuzhinave tradicionale. Një çift holandez, pasi kanë vizituar disa qytete të vendit, janë dalur edhe në Kolonjë. We like the nature very much. Natyra na pëlqeu dhe ndaluam të bëjmë disa foto. Këtu njerëzit janë shumë të dashur, shumë miqësor, na ndihmojnë me çdo gjë. Natyra, njerëzit dhe ushqimi janë ato që na kanë bërë të vim në Shqipëri. Nature, the mountains, it's natyra, malet, kodrat, njerëzit janë shumë të mirë. Si hera e parë në Shqipëri është një udhëtim fantastik. Ushqimi është shumë i shijshëm dhe çmimet janë të lira. Të paktën në krahasim me Hollandën, janë shumë më të lira. Rehova nuk është më shumë se 3 kilometra larg qytetit të Ersekës, fshati i cili gjatë viteve të fundit është vizituar nga turistët e huaj. Vali Cakuli, pas 22 vitesh punë në kryeqytet si ekonomiste, së bashku me Gjergjen, bashkëshortin e saj, rikthehen në Rehov për të ngritur bujtinën e tyre. Duke parë zhvillimet që mori fshati, shpallja e Rehovës fshat turistik, mjaft agjensi kishin disa vite që po punonin me disa familje në fshat që ofronin mikpritjen edhe bashkëjetesën me turistët. Vendosëm dhe neve që të bënim dhe ne një bujtin të vogël. Vitin e kaluar, vetëm fshatin e Rehove kanë vizituar më shumë se 5.000 turistë të huaj, ndërkohë që gjithë krahina e Kolonjës është vizituar nga më tepër se 50.000 turistë vendase të huaj.